Bitë e Mashkrasniqit janë këtu të reprezentonte, i cili Mashkrasniqi ka qenë një rapsod i njohur që ka kënduar këngë të lahutës malsis, edhe pse kanë qenë të ndaluara në atë kohë. Atër, kom dëshirë që të prononsoheni pak, ju lutem, Mhill, he? Po, Mhill i ty ta di emrin, dy tjerve nuk ja u ditë, prezentoheni pak, edhe ta dim pak, sepse jeni këngëtar vërtet mirë, rapsodi që ju kam një gjuhë shpesh edhe keni vlera. Faleminderit, Spari, përshëndes gjithë të pranishmi këtu dhe gjithë ata që na përcjellin kudo që janë në botë, krejt shqiptarë, gëzuar vitin e ri. Unë jam Mhill Krasniqi, njën nga grupi Bitë e Mashkrasniqit. Ky është Bashkimi, ky është Pjetra, edhe disa të tjerë s'kem shumë më marr me veti, po okay. Kësa herë më ardhëshna. Ju këndoni me rapsodi me Çifteli në çdo event në Kosovë, ju kam parë në shumë vende organizime? Po. E kështu një jetën e përditshme, çfarë bëni Mhill? Veç me muzikë. Veç me muzikë, non stop. Po. 100% vetëm për muzikë punoni? Veç me muzikë. Aja mirë, ja del. Në grupin tonë ka edhe tjerë që kanë profesione të tjera, për shembull kemi mjek. Në grupin tonë, po për shembull unë veç me muzikë. Sa veta bëhet grupi juaj? Jemi 6. 6. E jeni vëllezër gjithë apo jeni kushëri ose shok? Vllazën, djem të vllaut. E kështu. Vëllezër dhe djem të vllaut. Po. Okej, ju e di që keni një reportazh shumë të veçantë dhe të mirë. A ka mundësi me na këndu diçka të bukur sonde në Fellowship Show? Besoj që do të jetë mirë. Besoni që do të jetë mirë. Do t'ju pëlqejë gjithëve. Bukur shumë. Atëherë skena është për vëllezrit Krasniqi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ju uroj shumë suksese edhe ju uroj gëzuar vitin e ri. Inshallah një vit i shëndetshëm për ju dhe familjet tuaja. Faleminderit edhe për ju, suksese në punë dhe gëzuar 2019. Faleminderit shumë, vëllezër Krasniqi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.